Duke filluar që nga dita e sotme, hynë në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave që ndalon prodhimin, tregtimin dhe përdorimin e qeseve plastike. Ministri Blendi Klosi theksoi se nëse masat nuk zbatohet, atëherë gjobat do të vendosen si për bizneset e mëdha, edhe për supermarketet në pikat e vogla të shitjes. Për të bërë thirrjen e fundit publike, për gjithë ata përdorus, importus, tregtus dhe prodhues të qeseve më të vogla, më të holla se 30 mikron, që nga ky moment do të kenë të pamundur realizimin e këtij aktiviteti në Shqipëri. Ne së bashku me drejtorinë e tatime do të ushtrojmë kontroll të pa tolerueshëm në të gjithë sektorët e prodhimit, tregtimit dhe importimit të këtyre qeseve. Ligji dhe vendimi i Këshillit Ministrave e ka të përcaktuar qartë. Çdo person që hedh në treg ambalazh plastik 9-30 mikron dënohet me gjobë. Vlera e gjobës varion nga 1 milion deri në 1.5 milion lek. Këto masa janë radhë parë për prodhuesit, importuesit e mdhenjë, por ligji nuk përjashton as tregtarët më të vegjël, supermarketet, marketet, dyqanet dhe çdo subjekt që do tregtojë këtë tip ambalazhi. Klosi ka thënë se inspektoriatet e mjedisit në rrethe duhet të zhvillojnë kontrole. Ministri theksoi se nëse masat nuk zbatohen, atëherë gjobat do të vendosen si për bizneset e mëdha, edhe për supermarketet dhe pikat e vogla të shitjes.